Dy kandidatët në garën për bashkinë e Kamzës, demokrati Xhelal Mziu dhe socialisti Safet Gjici, kanë përballur programet e tyre elektorale në studion e emisionit të paekspozuarit Tylli Rakipit, mes debateve të ashpra dhe akuzave të ndërsjellta. Në pjesën e parë të emisionit u transmetua dokumentari Rrugica që kërkojnë perëndimin, nga jeta e banorëve të Kamzës dhe mënyra se si është trajtuar kjo zonë në 25 vitet e fundit nga klasa politike. Më pas, kandidatët kanë debatuar për çështje të ndryshme me interes për banorët, si ajo e mungesës ujit të pishëm. Për 8 vjet ka marrë zotria botën për kanalizimeve, e cila ka një vlerë për 55 milionë euro. Dhe ujit të pishëm zotria me këtë projekt që thot ka 8 vjet. 8 vjet. Nuk mund të vazhdojmë në këtë mënyrë. Edhe një, ju lutem, ju lutem, ju lutem. Dhe ujë s'ka qyteti Kamzë. Ju lutem. Si ka mundësi që mund të shpërdorosh në këtë mënyrë votën e qytetarëve dhe nuk ju ke dhënë ujë të pishëm, por veç për veten tënde ke marrë ujë. Pra, një kjo, edhe e dyta, nuk ka ujë të pishëm, po. Ka të gjitha lagjet. Zoti Gjici gënjen. Po gënjen dhe janë fakte konkrete, ja, dha, edhe edhe filmi. Zoti Gjici gënjen. Dhe sepse sot në Kamzë ju merr 1500 kontrata. 10000 lekë ju merr fat. Jo, jo, kontrata. Ju lutem edhe një herë të vendosim të vendosim një rregull. Situata e furnizimit me ujë në qytetin e Kamzës. Po ti lekët nuk e ka merr. Nuk e ka marrë. Ti lekët va merr ujë s'kan. Nuk jemi në stadium. Zoti Gjici, të lutem. Edhe një herë. Zotri, Zoti Gjici. Moderatori Rakipi ka pyetur kryetarin aktual të Kamzës për deklaratën në Ramës, i cili pretendon se Mziu i ka kërkuar takim dhe më pas ka refuzuar të takojë në zyrë nga frika e drejtuesve të Partisë Demokratike. Mziu e ka quajtur kryeministrin gënjeshtar. Zoti Rama është një gënjeshtar. Gënjen. Si në 23 qëshor që erdhin kushtet dhe tha. Mirë, që ka fjallë për këtë tani. Dhe tha. Ky që ka i mesajë që ka të kërkuar të Ramës, më se di. Ky kryeministë gënjen. Kryeministri gënjeu për takimin me kryetarin e bashkisë, sepse kryeministri tha do të bëjë legalizimet falas. Jo, jo. Kandidatët kanë lëshuar akuzat të forta të ndërsjellta për abuzime me fondet dhe vjedhje nëpërmjet bizneseve personale. Kush është abuzim? Unë që në këtë rrugëzim nuk kam shpenzuar asnjë qindak të vetme, apo kompania Gjici që kanë shkuar 2.2 milion euro dhe 6.2 milion euro të vjedhura të cilët Po lidhe ka kompania Gjici me atë. Zoti Gjici, të lutem, Gjici, ta mbaroj vetë. Kompania Gjici ka dalë pa fajshme. Kush është pjesa? Po po. Urdhro ku je? Urdhro ku je? Po po, aty kam qenë. Pikrisht për këto fonde që s'kan shkuar rrugë. Leta, leta, leta kanalizimi. Leta shkojmë me shikues. Ka abuzuar. Leta shkojmë me shikues. Zotri do të dishë gjë. Ta nxjer foton, ta nxjer foton e thasve. Ta nxjer foton e thasve. Drejtimi i shtupit. Pra edhe një herë, drejtimi i burgut. Qytetarët le ta bëjnë vetë llogaritë. Dhe drejtia do të bëjë drejtësi. Un te kjo rrugë që s'kam shpenzuar asnjë qindar apo Gjici me 2.2 milion euro. Kandidati demokrat Mziu renditi si prioritet të tij në rast se fiton mandatin e radhës në nxitjen e punësimit, biznesit dhe urbanizimin e Kamzës. Ndërsa për kandidatin socialist Gjici prioritare do të jetë çështja ujit të pishëm, infrastruktura dhe kanalizimet. Un do t'ju kërkojë etikën që ju t'i jepni dorën njëri tjetrit. Po sigur s'm bën zemër. Ha, mos po jepi dorën tjetrit. Mos u mërzit. Vendi dytë vendari. Mos u mërzit. Mos u mërzit. Shumë keq. Hajde. Ne drejtimi i durtit, drejtimi i shubit. Ne kemi. Kuaj sukses në biznes.